Gjendja në segmentin rrugor Universitet Surrila ka degraduar, pasi lajmi të dhënë nga televizioni Adrenet për situatën e keqe të krijuar në këtë zonë nga rënja e shirave dhe rrëshitjet potenciale të mundshme, një segment i kodës ka rrëshitur nga lërësitë e relievit dhe ka rënë në rrugë e cila është bllokuar për disa orë. Rreshtjet e shiut dhe shkrirja e borës qira provokoi rënje masive të dhërave në drejtim të rrugës gjatë natës dhe orëve të para të mëngjesit, duke bërë që qarkullimi i mjeteve të devijojnë vetëm në një korsi. Banorët e zonës kanë shprehur gjithmonë ankesa në drejtim të kësaj problematike që vjet re dhe që ndodh kryesisht në sinë e rreshtjeve të dimrit gjatë viteve të fundit. Në zonë ka mbritur edhe kryetari i bashkisë Arber Braho, i cili ka thënë se bashkia ka vënë në dispozicion pastrimin e rrugëve, mjetet dhe punëtorët e saj për ta bërë të kalueshme një kohë të shpejtë për makinat. Ndërsa banorët shprehen se është e nevojshme për investime të reja më efektive në Kodërvil. Kjo shkoi gjithë dam gjithë ai investim, do të thënë lekët e popullit. Prandaj duhet një, domethënë një studim më i mirë në lidhje me këtë. Duhet më tepër. Mbrojtje të më madhe. Kupton? Jo kaq e vogël, kjo është mbrojtje shumë e vogël. Me kjo edhe argjinatura që është bën, është e ulët. Duhet dhe financim më të madh. Ky investim u bë i mirë atëre, në atë kohë. Po tash tim mbrapa ç'a themi neve, duhesh bosh tarracat, mbylleshin pemp të gjelbrosh me pisha, me gjëra. Sepse shtufesh vendi shumë i vështirë. Duhesh gjelbrim. Duhesh pyllzum me kohë, siç ka qenë dikur, qenë kohën që kemi ardhur neve zborisa, kemi bo gropa e janë mbjell pisha. Kodërvila prej disa vitesh po vuan pasojat e erozionit pasi përbërja e saj argjilore ka sjell shkarje dherësh. Rehabilitimi i saj përfundimtar kërkon miliona euro dhe bashkia ka bërë me dije zyrtarisht se nuk mund të investojë për rehabilitimin e saj, por vetëm ta mirëmbajë atë.